Pasapjes së tunelit të Skërficës përgjatë rrugës Kardish-Dil vijnë tani më hyn në fazën përfundimtare, atë të betonimit, vendosjen e sistemit të ajrimit dhe të energjisë. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku ishte atje për të inspektuar punimet. Është një nga veprat më të rëndësishme për lidhjen e dy rajoneve, pra atë të Brekut me pjesën e brendshme, pra me Gjirokastrën dhe me Tepelenën, dhe patyshim do të jetë një nga indikatorët e rëndësishëm për nxitjen e ekonomisë të Brekut, sidomos asaj të turizmit. Tuneli i Skërficës është 1316 metra i gjatë dhe do të jetë me dy kalime. Përgjatë dhe paralelisht me të po ndërtohet edhe tuneli i emergjencës 670 metra i gjatë. Nëse tuneli është mbi 500 metra, ne jemi të detyruar të kemi një tunel emergjence, sigurisht të gjitha arsyet e sigurisë rrugore, duke përfshirë nga një moment aksidenti apo zjarri, gjithçka që parashikohet për sigurinë rrugore. Rruga Kardish-Delvin, e cila lidh Bregdetin me qytetet në brendësi, si në rastin e Gjirokastrës, shtrihet në 33 kilometra. Sipas Belinda Ballukut, në 3 nga 8 segmentet e saj, punimet janë përfunduar, ndërsa në ato të mbetura, punimet për ndërtimin e tyre janë kryer në masën 90%. Premtimi është që Kardish-Delvin të përfundoj para sezonit të ardhshëm turistik.